Jemi këtu para klinikës së onkologjisë ku drejtori i kësaj klinike Elir Kurteshi do na tregoj se sa shërbime i ka ofruar kjo klinik gjatë këtij viti dhe a ka shënuar rënje apo ngritje rastet me kancer. Ok, atëherë faleminderit shumë që planuat me zhvillu këtë intervistë për ne. Në 7 mujorin e parë të këtij viti sa raste të reja janë shënuar me kancer? Ne këtë vit evidentojmë dikun 800 raste të reja, që në krahasim me vitin e kaluar i bie gati 10-15% më pak, pasi në njëjtën periudhë për vitin 2019 kemi regjistruar rreth 950 raste të reja. Kjo lidhet me faktin se ka ndikuar edhe diagnostifikimi më i vonshëm këtë rast edhe intervenimet e ndryshme kirurgjikale të cilët janë spostuar për shkak të pandemisë, edhe normalisht edhe do të interesimi dhe kërkesat e pacientëve kanë qenë pak më të vogla. Vazhdon të jetë trendi i njëjtë, do të si viteve të kaluara, te femrat dominon kanceri i gjirit me përqindje më të madhe, kurse te meshkujt vazhdon të jetë kanceri i mushkëve problemi numër 1, kurse si te meshkujt si te femrat kanceri i dytë më i shpeshtë është kanceri i zorrës trash dhe pastaj vin te femrat kancerit e organeve gjinitale, te meshkujt kemi kancerin e tubi digestiv pjesë tjera, lukthit, pankreasit e kështu me radhë. A ka pasur pacienta me kancer që përveç së mundjes që kanë të shfaqur edhe kanë probleme në gjinitale? Po, deri në maj kanë qenë dy pacientë, cilët ne i kemi pas dhe i kemi identifikuar dhe trajtuar së bashku me klinikën infektive, kurse muaj në fundit numri këtyre pacientëve cilët i kanë qenë të infektuar me COVID është disa 10 herë më i madh. Po për fatë të mirë është që gjithë ata pacientë të cilët kanë pasur edhe kancer, po edhe janë infektuar me COVID-19, gjithë e kanë tejkaluar këtë problematik dhe pastaj kanë vazhduar trajtimin onkologjik sipas rekomandimeve të mjekut. Po, e sa shohim në përgjithësi në fund gjatë këtij viti. Atë në këtë moment kur ne flasim, këto klinika ka shënuar gati numër shumë të lartë shërbimeve dhe mbrin mbi 100.000, 110.000 shërbime të formave ndryshme, qoftë në pjesën e onkologjisë mjekësore, qoftë në pjesën e radioterapisë dhe shërbimet tjera përcjellëse të cilat ne si klinik dhe si një shërbim 24 orë ne i japim këtu në klinik. Pra pacientëve nuk ju ka mungu shërbimi përpos rastet saktuara kur ka pas mungesa të herëpashershme të disa ilaçeve të cilat pacienti është dashur të sigurojnë vetë.